në rezultatin e mbrëmshëm qëndron një terror i papar i ushtruar për një muaj rjesht ndaj qytetarëve, ndaj biznesmenëve, ndaj zgjedhësve të Rogozhinës. Në farsë elektorale u konstatuan manipulime të hapta. Fletë votimi të përgatitura paraprakisht, fotografim i fletëve të votimit në qendrën e votimit, votime në grupe, votime familjare, të gjitha format e shëmtuara. E gjithë kjo farsë u drejtuar nga Erjon Veliaj. Përsëri i ka të merri i Berishës. Dhe në fakt, këtu kanë të drejtë. Sepse Partia Demokratike opozite vërtet po u bën autopsin kësaj kalbësire, po i bën autopsin këtij regjimi të kalbur. Dhe po u tregon shqiptarve se vota në Shqipëri ka vdekur dhe se rruga e vetme është përballja në protestat fuqishme me këtë bandë. Krye të bandës që terrorizoi qytetarët e Rogozhinës dje, përveç Erjon Velis, qëndronte Blendi Gonxhe, një ndër hajdutët më të shpifur të kësaj administrate, Afrim Qendro, hajdut me dank, i njohur për vjedhjet e tij në rrugën Tiranë-Elbasan dhe shumë vjedhje të tjera, deputeti Agron Çela, edhe ky njeri që nga Frynera, nga Idelma biznesi kthen flamurin, famozi Valdrin Pietri, ish kandidati diskredituar i Shkodrës, Etjen Xhafaj, taulan deputet Vegel e verbit e Erjon Velis, taulan Tusha, Blerim Shera, Nureddin Bushi dhe shumë të tjerë të cilët kryen akte antiligjore në fushatën e djeshme.